Sadie Myzyraj nisi të punonte si roba qepse, por mjaftoi një veshje populore fëmijësh që kërkesat të shtoheshin për këto veshje. Veshjet populore, nëzora vesh një veshje që kisha të fmistim, dhe parë se ushtu interesi, tu shtu, pastaj vazhdutëm deri këtu ku jena. Interesi qoftë për të marrë veshje me qera apo bler, thot se është më i lartë nga emigrantët. Trit kanë më shumë interes fëmijë, edhe pëlqejnë shumë këto që janë me simbolin e Shqipërisë. Në Kukës viteve të fundit janë hapur disa punishte artizanale, ku gratë janë vetë punësuar, por edhe ruajnë traditën. Ne nuk kemi pun tjetër të në Kukës, edhe gjithkush mundohet që të nxjerr një fitim për të ardhmen e familjes. Është kjo që edhe punoni, por njëkohësisht edhe ruani traditën. Traditën është shumë mirë që ta ruajmë dhe më pëlqen shumë ta ruajmë traditën. Veshjet tradicionale janë kthyer në trend e po përdoren gjërësisht nga të gjitha grupmoshat në dasma, gëzime dhe festa familjare.